Ama që... mesh pas ta mendosh, domthon të thuat që një burr shteti do të më vrasë, pastaj kjo të mbyllet, është e pabesueshme. Ne prandaj nuk arrim akoma ta besojmë që spaku do bëjë ndonjë gjë, që këta njerëz do vënë në burg, që ai djali që ndron vajzën e bukur që e ka marrë i forti fshatit do vazhdoi të ndrojë dhe të punojë për shtatin e fshatit. Simbioza e politikës dhe e krimit në këto 30 vjet për fat keq kjo ka qenë. Ka qenë e lidhur me këtë. Bashk. Pra, janë e lidhur. Se këta të gjithë i përkasin politikës, domethënë janë fortësisht të lidhur paratë e tyreve në zgjedhje. Nuk njoh deri tani asnjë strukturë kriminale të nivelit që ka bërë histori, nivelit lart, që të ketë patur sukses dhe të ketë mbijetuar pa lidhje politike. Nuk mbijeton dot. Nuk mund të kontrollosh territorin nëse ti nuk e lidhje të forta politike, lidhjet politike të japin lidhje me agjencitë e zbatimit të ligjit, lidhjet me agjencitë me policinë, prokurinë, me shikun, të japin ty paprekshmëri. Pra. Ë? Dhe këto ndodhin. Tani, fakti që aty është vendi epiqendër Durimbami, në vitin e pyetës, për çfarë është vendi Durimbami? Për vrasjen e Aleksandër Ndokut që ka ndodhur në janar 2017. Po çfarë problemi ka ky Aleksandër Ndoka? Aleksandër Ndoka është njëri me shumë reputacion në Lezhë, përfaqësonte i familje të mëdha. Socialiste apo edhe socialiste? Jo, nga e djatha kanë qenë. Po, jo, nga e djatha. Kanë qenë nga e djatha. Vllai i Arben Noka kishte qenë në gard, nga garda ka punuar në Inuk. Në kohën e PD-s. Kuptoj. Shërbimi kombëtar i Inukut ka qenë drejtuesi një njësie. Në momentin që Lulzim Basha fiton bashkinë Tiranë, ai vjen te Inuku i bashkisë. Ka qenë bashkitë të Ka qenë Inuku. Bashkë, po. Në 2011-ën erdhi Basha. Në 2013-ën. Këta e nuhatën që ka ndryshime. Ndryshim, ka rrogat. Ka lojë TPS-e. Do bë deputet. TPS-e. Dhe duke shkuar njëri se ta shkon gjithë familjarisht. Por gjatë asaj fushate elektorale e kanë të gjithë raportet të OSBE-s, të ODIR-it, të Departamentit të Shtetit. Qarku që pati probleme në vënë zgjedhje, deri dhe incidente me armë dhe dhunë dhe të vrarë, është qarku i Lezhës. Prej këtyre. Dhe fillojnë prej 2013-s. Vritet në 2017-ën. Vllai. Vllai, se po vinin ishin para zgjedhjeve të tjera dhe nga aty e vrasin para zgjedhjeve praktikisht apo e vran është vrar për... para zgjedhjeve por ka lidhje me historinë e kaluar. Historinë e zgjedhjeve. Mblidhin Nokën. Ndërkohë Ben Noka kishte dorëzuar mandatin e deputetit 2015-ën dhe ai dorëheqi atëra sepse e kapi dekriminalizimi, ai kishte qenë i dënuar në Itali dhe i thoshte mos e mbaj mend se kam qenë i vogël, që do të qenë i dënuar me mos gaboj me 7.6 vjet burg, pra 7 vjet e 6 muaj. Dhe mblidhen ata dhe thonë, çiko, kush na vran vllajin? Ai gjetur i vrarë te dera shtëpisë, madje më të ndejur edhe 2-3 orë, se është vrarë diku rreth mesnatës, dhe familjarët nuk kanë ditë gjë që është vrarë te dera shtëpisë Aleksandër Ndoka. Në kohën që ai është vrarë ishte drejtori i Nukut për veriu. I shërbimit kombëtar të Nukut për veriu. Dhe ndërkohë ishte antar i Këshillit të Bashkisë së Lezhës. Pra, këta janë dhe autoritete lokale, janë dhe të zgjedhur lokal. Pra, fuqia e tyre nuk është thjesht fuqi pistolete, është fuqi reale, potenciale. Dhe nga llogarit që bëjnë ata, u del që ne probleme filanin s'kemi, filanin s'kemi, atëre këtë puna e kanë bërë këta të Niklës. Dhe pse mendojnë që e kanë bërë ata të Niklës? Sepse ata të Niklës kanë dalë të përfshirë në një ngjarje tjetër me përpaskem politike. Pra vrasja e Aleksandër Ndokës, Ndokët mendoni që ka prapavi politike. Por ata nuk janë marrë me, ata e dinë se kush është, si mbas atyre gjithmonë, kush është ai që e ka porositur këtë gjë. Po ta janë marrë me ata që ka tërhequr gishtin. Po si ka mundësi atëre që u morën me ata që tërhoqën gishtin? Se dhe kjo tregon një lloj pafuqie. Kjo është se ti e din, nëse të ka vrarë ky, atëre tregoje fuqinë atyre, që të ka vrarë. Atëre ata kanë menduar edhe gjën tjetër sepse gjatë bisedave aty ata flasin që do të marrin peng vllajën e Durimbamit dhe ta shtëngojnë atë që do të çojë për të çuar te vendi. Çojë më lart. Pra, se këta gjëra thash, i kam thënë vit nuk i them sot, kam thënë para 6 vitesh, 7 vitesh, 8 vitesh. Pra, sa për sa kohë ata flisin për këtë gjë dhe ka dalë në gjitha bisedat, që si të gjendet vrasi vllajë. Nokut. Në tentativë për të vrarë. Në fillim i kam vajt se është goditë Mari Glen Hak aty. Pra, ata e din që u vjen rreziku nga Nikla. Nikla e ka marrë porosi nga dikush tjetër, sa ta din që s'kan një konflikt direkt me grupet e Niklës. Pa. Se kan me familjet e Niklës, se kan direkt, pra është dikush tjetër. Dhe ata çfarë bëjnë? Për të marr hak, dhe këtu hyn te
Se dalojmë shqiptarën atyrat, ne fusim, e miksojmë hakmarrjen, luftën për territor, trafiqet, gjithë prapë. Pra, na jemi çik të vështirë për të kuptuar dhe s'na kuptojnë. Akoma analistët nga më profesionistë që ka bota, nuk e kuptojnë dot të mënyrë. Kjo është një bisedë reale dhe jo për tu. Se kuptojnë dot të gjë. Zbërthyer. Se si dhe aty çfarë del? Aty del që nokët kanë vajt dhe janë të interesuar të bien Marek Den Hakës në fillim. Goditet i vritet nëna, më fal, halla Marek Den Hakës, Marek Leni Plagosit e Dera Shtëpis. Dhe merr vllai Durim Bami dhe ka sjell në spital, është në pamje, është filmuar. Dhe aty për ta goditur të ishte interesuar edhe Ervis Martine. Tani, ndërkohë del që Marek Leni Haka komunikon me Emiliano Shullazin dhe jep informacion për Bamën. Po ndërkohë Marek Leni nuk e di që Emiliano Shullazi po e merr informacionin për t'ia dhënë Ervis Martinaj dhe Arben Nokës. Sepse ky po ta dinte që po i shkon Arben Nokës nuk do ta jepte, se është kundërshtar, ne po them që janë është një puzzle aty. Tani edhe vetë ata të gjithë janë duke lexuar tani. Besoj për herë të parë dhe ata po marrin vesh gjithë bisedat e aty me këtë aty me këtë. Kush ka ngel gjallë? Jo, ata e kanë një ide. Ha? Por kjo gjë ka përforcuar, për shembull, thash kur është plagosur Marek Leni, ose un kur kam shkuar Nikël dhe i kam takuar, i kam gjetur bashk. Bashk. Po ka qenë bashk, bashk i kam takuar. Dhe sot ata janë një situatë të tillë që duhet bëjnë një analizë mirë dhe ata do mblidhen dhe thonë, së pari, të heqim hallin që kemi me shtetin dhe me këtë do ja nisim luftës. Por nëse shteti i do t'i kishte hetuar këtë ngjarje që në kohë kur ato kanë ndodhur, ne do ta kishim, nuk do kishim të zinxhir. Ça tregojnë të gjitha ato krime? Se ka pas të ndërmend ta hetoj, kjo është e qartë. Ktu janë 18, vetëm 18 episode. Vetëm 18 episode. Vetëm 60 pajisje Sky. Kaq është gjithë kjo gurgule e madhe, vetëm e kaq është, domthonë, po ta mbledhësh, ta shtrydhësh, pra nga këtu nis gjithë kjo gjë. Po ç'a shohim ne aty? Shohim grupet më të mëdha, ë, më agresive. Dhe këto janë krime vetëm në Shqipëri, ë, jo është territori. Yeah. Se smeren, ata thonë që për shembull është një rast kanë humbur gjysmën tonë. Mhm. Dhe thotë, ama se s'është një dëm i madh. Po pse? Sepse kemi humbur thotë vetëm lekët e mallit që e kanë bler. Pra dhe blerja në Ekuador bëre edhe 1000 dollar kilo. Po të shite në Europë, a i gjusëm toni, që i shkon të kilogrami në atë kohë 30.000 euro, për kilogram, imagino sa miliona euro janë atëm. Po ta thonë, s'ka gjithë, të kemi humbur. Tjetër, kërkojnë informacion, si Elvis kokainën grupi kundërshtar, se duan t'ja rëmbejnë, t'a dëmtojnë ekonomikisht. Duket sikur atë që ne kemi mësuar për strategjitë e pranërive e shteteve që dëmtojnë njëri tjetrin, këtë gjë bëjnë dhe ata. Po janë për masa më të vogla. Dhe vim të pjesa tjetër, ç'a ndodh në gjithë të gurgule? Aty tregohet se këta kanë shumë para në përduar, kanë shumë pushtet, kanë shumë lidhje. Diku e kanë frikë shtetin, se thonë nëse ti shef një makinë policie, mos reago. Ë? Kujdesen. Nëse në një ngjarje ka ngel celulari, thotë si ta gjejmë që t'ia heqim nga provat, si t'ia rrëmbejmë policisë celularin. Mundohen ta korruptojnë policinë, prokurorin, gjykatën. Mundohen të përfshihen, të marrin vesh kush do të fitojë zgjedhjet që të mbështesin partinë e duhur. Ato që do fitojë, domethënë. Ata janë me fitusin. Ata mundohen të jenë me fitusin. Dhe të gjitha që janë këtu janë përfshirë në fushatë elektorale, nuk kanë nga e mbajnë, se është pjesë e punës tyre. Ndryshe, ata nuk do të mbanin dot në kontroll territorin. Pra, po të shikosh, ti marrësh. Deri tani kanë dalë lidhje me politikanët, lidhje me. Po patjetër, patjetër. Shikoj, thash, nuk bash dot i rëndësishëm territor pa lidhje politike. Por s'ka, shikoj, SPAK-u është kujdesur që këtu të nxjerri vetëm të dhënat, pra ne dim vetëm masën, të dhënat që janë për masën e sigurisë, që është maksimumi është 5% e dosis. Ne nuk e dim pjesën tjetër. Ka të tjera. Dhe SPAK-u pjesën tjetër e ka evidentuar, e ka hequr dhe duhet i verifikoj, se s'mund të aty ka biseda ata për të dhënë rëndësi vetes, ai thotë unë i kam dhënë çukur ministrit kaq milion euro. Po ti nëse e nxjerr këtë gjë, pa e provuar, atëherë bën të njëjtën gjë që kanë bërë ata. Kështu që sot nuk u vendi dogja më mendje, po thotë të gjithë deputetët, të gjithë forcat politike ishin të interesuar si dalin të dhënat në SPAK-u. Dhe Dumani u përgjigj se më bëre edhe ti pyetje dhe tha, deri në momentin që ne kemi shkuar në gjykat, nuk ka rrjedhje. Në momentin që ne merret vendimi i gjykatës, sepse vendimi i gjykatës do i komunikohet të pandehurve, pra këtyre, edhe kur si kapen, do ja çosh vendimin te Dera Shtëpisë. Avokatëve të tyre kalojnë te sekretarët, pra janë shumë duar. Që do të marrin për duar. Dhe ata për shembull, një person që ka qenë akuzuar deri tani për një vrasje, aty gjen provat se ka bërë ky, e ka bërë tjetri dhe ai është interesuar që t'ia rrjedhë medias të gjë për t'i treguar dhe komunitetit atje që këtë se ka bërë më vaje, pas ka bërë ky tjetri.
Dhe prandaj këto rrjedhin. Në fakt, un kam parë çështjen e Greqisë si i ka mbajtur gjykatat greke dhe duk është ende edhe sot Dumani, domethënë tha që po mundohemi të gjejmë zgjidhje, e kemi përmirësuar thë, por që të mos rrjedhë. Po, ato do vazhdon, pse kush është problemi te rrjedhje? Ata nxorën një ftim mbrapa që ja kërkoa mediave, po ti e di që mediat tona sa etike janë, që të mos publikojnë sikur kanë probleme, se çfarë ndodh? Fusin asmërira të reja ato. Dhe ndërkohë ne nuk këto nuk janë vendime, nuk janë prova, nuk kemi vendime gjykate, nuk është e provuar që ka bërë filani apo filani vrasin. Ka dhëna, ja. Ndërkohë me këto të dhëna që dalin aty, ti ke bërë intrigës i ke futur një pigment tjetër dhe i ke dhënë një fuqi më të madhe. Prandaj kjo është një hall tjetër që duhet të shohë aty. Është gjerësia e krimeve në të cilën ata janë përfshirë. Kuda? Po, ata janë përfshirë në çka ka kodi penal, vepra penale janë përfshirë. Tjetër, ata mundohen të ta thyjnë sistemin. Pra, kanë futur celular brenda në burg, procesin vrasin nga burgu, komandojnë nga burgu, nga jashtë shtetit, duke sikur si, diku ata bëjnë presion, pra që t'i trëmbin policët, prokurorët, gjyqtarët, diku i shkojnë i blejnë. Të njëjtin që mundohen ta bëjnë me politikën. Pastaj ne shohim aleanca se si ata janë fluid. Pra, ata nuk janë kaq si themon, kaq të devotshëm dhe besnik në lidhjet e tyre. Ata janë shumë fluid. Në bazë interesave të momentit, ne shohim aty 4-5 grupe nga Vlora në Shkodër, që kryon një aleancë, do të vrasin durim bami. Po pastaj shikojmë grupet e fushkrujës, që kryon një aleancë tjetër nga Shkodra deri në Sarandë për të riorganizuar. Dhe njëkohësisht duke përdorur dhe burimet që kanë në shtetë. Dyja palët funizojnë policinë me informacion. Shiko, një pyetje para se vetë dhe Vis Martinaj, që është personazhi më i lakuar për shkak të mos ekzistencës ti. Okej, e bëjnë gjithë, janë bashkë me njëri tjetrin, janë duke komunikuar, do vrasin, do bëjnë para. Për çfarë? Çfarë? Ku është gjëja që prodhuan këta njerëz? Shiko, ata kanë prodhuar pikërisht të që ne diskutojmë sot. O, bet, o, bet tavoline. Jo, gjitha. Them, ata kanë prodhuar këtë situatë që kemi nësot. Thash, këtu jemi ende në kushtet e përgatitjes vrasjeve. Nuk jemi të vrasjeve. Pra, ata kanë prodhuar kufoma që ne kemi sot në Varreza, ose kufoma që s'po i gjejmë dot fare. Njëri nga bosë më të mdhenjë, fletë nga burgu, me të tjetërin jashtë dhe i thotë, po u vra durim bami, do bëj fest policia. Pra, do bëj fest edhe policia. Ndërkohë në rasin tjetër thotë, po u vra Vis Martinaj, do bëj fest shteti. Shteti. Se ishe këtu në armik publike. Po pra, Vis Martinaj është qështja. Ja, del di shka e reo të? Edhe një fjali që të shkojmë të Vis Martinaj. Pra, po të shikosh, ata e në kaq interesat të janë kaq të miksuara. Kaq kombinimet e tyre janë kaq të shpejtë, janë edhe shumë të shpejta. Dhe ata sot, edhe vetë kur i kam, shohin ca kombinime të çuditshme. Për shembull, kërkohet një grup vrasës, është marrë një grup vrasësh për të vrarë durimbamin nga Durrës. Ndërkohë, këta e ka marrë nuk. Ndërkohë Vis Martina e ka marrë një grup tjetër nga Mati për të vrarë atë. Dhe kur i bëhet durimi, atentati, këta këte ta Durrësit që ishte premtuar 400 euro për ta vrarë. Ta thonë ora kush i ra, se din. Se donin lekë ata. Vet durimi nuk e di se kush i ka rënë dhe fillon edhe del do të marrë vesh se kush i ra. Ndërkohë grupi që i ra hap fjalë që i ra grupi tjetër. Pra dhe ata i ra grupi tjetër. Ndërkohë bosët janë në aleancë, ushtarët nuk e din kush do vrasë. Dhe në biseda që pasaj që bëjnë bosët me bosë, edhe me bosët rival, Vis Martinaj me Dukut, tregohet se si ata çfarë vlerësimi kanë ata për ushtarët e tyre, edhe pse biseda aty është hequr nga konteksti, ëh, se dha ai po flet me kundërshtarin kryesor dhe biseda shkon do bëjmë luftë apo do bëjmë paqe. Dhe në botën e krimit batuta është paqja kushton më lirë se lufta. Paqja kushton më lirë se lufta. Domthonë, ata më të zgjuarit që kanë bjetuar më shumë janë pikërisht këta që anojnë nga paqja, këta që anojnë nga lufta dhe nga vrasjet. Ta janë të ekspozuar, do t'i sulmoj media, do t'i sulmoj shteti, do t'i sulmoj politika, sa më shumë godet dhe ekspozo media. Qofte dhe me gjysma, prapë është problem për ta. Deri në vitin 2010, këta drejtuesit e grupeve në Shqipëri, e grupeve kriminale, e këshin qeftë dilin media, që në reklam. Ishte reputacion. Nga aty e mrapa është problem. Dhe ata nuk duan. Do të thonë, ata e dinë që fuqia e tyre është fiksa ajo që thotë Ernesto Hemingway. Do të thonë, fuqia e... Dukshme. E
shquhet që përplas se s'po mbien fjalë tani kur plas Titanic icebergut. Mm. Fuqia e icebergut thotë qëndron te 78-at që nuk duket, jo te 1-8-a që duket. Pra fuqia sot e bosrit krimit është e pjesa që ne nuk e shohim, që ne nuk e flasim. Pra, ata i mbron një aureol. Dhe aureola aty është pikërisht kjo, është misteri, është enigma, është konspiracioni. Pra që ata kanë fuqi të jashtëzakonshme. Në fakt, ata, në vetvete, nuk janë të jashtëzakonshëm, janë të zakonshëm. Por rrethana, situata, këto kombinimet politike, këto, gjitha këto, i bën ata që të janë të fuqizohen kaq shumë. Dhe sot problemi është që ne përpiqemi të luftojmë me këta që ata kanë ikur, smerem me Shqipëria është vend origjine. Pa kanë ikur. Pra, ti e thjesht vend origjines, ata janë. Ai 1 milion euro nuk fitohet në Shqipëri me gurore. As me furrabuke, thosh, është atje në Ekuador, prandaj vriten atje ata. Sot ata kanë lidhje me organizatën e vaje trafik të me Shqipërinë, çfarë lidhje shmajnë ata tani? Shiko, Shqipëria së pari është vendi origjinës i tyre. Po kaq. Duke qenë vendi origjinës, ata rekrutojnë ushtarët, sepse ti do të kesh që të kesh dhe besnik ushtarët, do të kesh dhe lidhje të shoqërore se lidhje gjaku, është shumë e rëndësishme. E kjo është rëndësishme, dhe mafia shqiptare sipas italianëve që atëherë ka lidhje fisnore. Dhe së dyti, duhet të kesh to njoje sepse nëse të trathon ti ke ku i bën presion do t'i shkosh te familja ti. Dhe ne jemi vend i vogël dhe ta japim këtë mundësi. Së dyti, mënyra jon, kjo lloj mënyre organizimi nuk na lë që ata të krijojnë tash të krijojnë një kartel të madh, sepse ne nuk kemi shtab. Nuk bim dakord. Kush do të jetë në krye? Në vetvete. Po ti shikosh. Domethënë autobusi i Kuçit edhe mafia shqiptare. Po ti shikosh intrigat politike në vend janë shumë të ngjashme me intrigat e këtyre. Ne kemi parë kombinime më të çuditshme. Janë identike, por vetëm thjesht apo operojnë te kjo fush, ta operojnë te fusha tjetër. Pra, këta të vrasin me kobur, ata të vrasin me efekt vonuar, sepse ai merr një vendim që ti o të shkosh vrasë veten, o të marrësh armën, o të vrasësh kundërshtarin dhe ke marr fund. Pra, në vetvete, kjo është si them unë, strumbullari se si këta funksionojnë. Pa fuqishëm të fuqinë e tyre dhe familjet e tyre thashë i kanë ose kjo që çaj lidh me Shqipërinë. Tjetër, ata këtu kanë të afërmit, kanë familjarët. Nuk ka një bos të suksesshëm krimi nëse nuk kujdeset për familjen e vet. Ata janë shumë të lidhur me familjet. Ë, kujdesen shumë, dëgjojnë shumë nënat, motrat. Zakonisht deri tani kanë vërejtur që ndikuesi më të madh mi bosët e krimit shqiptar janë femrat. Është o nëna o groja, o motra, o e dashur. Po çaj thon këto nënat edhe gratë, vazhdo vit, vrit shpirt. Ato janë njerëz, ato janë njerëz. Vrit. Shiko, ato janë njerëzit më me ndikim. Pra, ne kemi edhe problemin shoqëror, do të kemi një tjetër mentalitet. Pra, unë po them nuk kam parë asnjë rast. Ku del në mesazhe komunikimet që ato kanë? Asnjë rast jo i kam parë në mënyra të tjera. Gatë dhëna që kam marrë nga raste të tjera sepse këtu nuk i ka se s'mund të nxjerrin biseda familjare se ka fol. Po ne po them që s'ka një vetë. Ne nxjerrin çfarë duan. S'ka ne ka pas motra ose dashura, motra ose nëna. Nëna po çaj duhet s'ka do lëvizi kokainë, po jo mund të flas me djalin. Se s'le dot me tjetër se ja kapën. Prandaj ka dhe tani do kapësh celularin e plakës X-it apo Y-it. E kuptoj. Dhe të vjedhë dhe diçka tjetër çaj lidh Shqipërinë. Ata kanë njerëz këtu. Në raste kur kanë kontakte të mira dhe lidhje të forta politike, ata futen dhe investojnë. Kote fundit, ata e kanë parë që investimi në Shqipëri është çik problematik. Pse? Se të vjen pa kontrollohet. Se ta marrin, ta konfiskojnë. Ta marrin. Atëherë ata çfarë bëjnë? Mund duhet që mos i lëm pa e quajnë punë. Pra, njerëz familjarët e vet, hapa një punë për kushërinë, për vllajin, për. Pra, edhe pse janë paratë këtyre, pra ai mundohet që këta njerëz mos jenë në rrugë mos jenë të cënushëm, pra ata të jenë dikushi në shoqëri, të edhe ata të vazhdojnë jetën normalisht që buron nga të ardhurat e tyre. Kjo është gjëja që ata sot i lidh me Shqipërinë. Ndërkohë, paranë e madhe, ata nuk e kanë këtu, s'kan lidhje. Kush ka lidhje të forta e ka këtu? Çiko, sot e përmendi dhe shefi SPAK-ut sot, pra Dumani, ata kanë investuar dhe ky është problem shumë i madh në kompani të liçme biznesi, të cilat kanë probleme sepse biznesi në Shqipëri ne dim ka problematikat e veta. Kur një kompani e liqme nuk merr dot një kredi në bankë, ku do vera? Te këta, dhe këta nuk ta japin me, këta duan ta fusin paranë aty, sepse këta duan ta legalizojnë. Dhe këta janë të gatshëm që çdo kompani të liqme që kërkon të hyjë në bashkëpunim me ta, ta ja japin paratë. Dhe me këta ti s'ke nevojë spesosh letra. Por ai që ka biznesin kërkon
para ushqim që të mbaj biznesin, që të përballoj konkurrencën. Ndërkohë, bosët e krimit, pse çojnë paran atje? Se në idenë e tyre do t'ja marrin nesër kompaninë atje. Normal. Dhe ata po futen aty dhe po injektojnë para me idenë që nesër do kenë një kompani të lishme. Dhe shiko tani që të përballesh këtu, ne duhet kemi një strukturë të tërë që merret me krimin ekonomik, që është sektori më i dobët që kanë agjencitë tona, madje dhe këto 60 oficerët e BKH-s, unë i kam parë normat e testimit të tyre, më tepër kujdeseshin sa e bëjnë 3000 metrashin. Në vend që të merrnin, të shkonin tek fakulteti ekonomik dhe të merrnin, merrnin ekonomist. Pra merreshin sa e ka, sa e bën sprintin, sa e bën 100-in, sa e bën 3000 metrashin. Ti bëj 100-in sa të duash. Ty, domthon sot krimi, mos krimi i organizuar, nuk luftohet më me strategjitë, me taktikat që kemi ne. Sot luftohet me ide. Ti duhet të ish përpara, duhet të thash grupet e reja. Shikoj, detyra që edhe misioni që kam marrë për sipër Altin Dumani është që brenda 2 vitesh të godasi të gjithë grupet e vjetra në Shqipëri. Dumani nuk të është, si tha sot, tha, nuk ka problem, tha, nuk jam pengi asgjë. Bëri përshtypje në fakt sot në mënyrë se si fole. Kishte një lloj se kemi parë të ndonjë tjetër, kjo që ndodhë të Dumani. Nuk e di dhe si karakter, si njëri, apo dhe për mbrojtjen që ka. Kjo është më rëndësishme, mbrojtja që ka. Po vërtet, këtë njëri nuk është i... nuk është i friksuar. Nuk është i friksuar, se ne po flasim këtu për njerëz të cilët vinë të injektojnë para, pak gjak, dhe në fund marrin biznesin, marrin dhe jetën, mbaron, hiketi. Po ati? Për fatë mirë, Dumanin, Altin Dumanin dhe disa prokurorë tjerë që janë atje, unë i kam njohur herë, shka edhe të jetë gjatësisë, domethënë që kam pam në profesion, dhe i kam njohur në situata të vështira. Pa i kam njohur në Tropoj. Dumani ka nisur nga... Ka Tropoja? Ato ngjarjet e Tropojës, ajo vrasjet e famshme, lufta atje, dhe ajo ishte luftë politike në vetvete, politika nxiti. Pra, unë Dumanin e kam parë te Kulla Haklajve, kur janë bërë atentatet me snajper, ka ardhur aty dhe ka fiksuar provat. Pra, ai është kalitur për të bërë kjo që është sot, duke kaluar në këto nivele. Infrastruktura ligjore, dhe burimet financiare dhe njerëzore që kanë sot prokurorët e spaku të gjithë mund të bëjnë atë që bën Dumani nga ata.